Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Nga një korriku rritje rroge, Kryeministri Rama jep lajmin e bukur, ja kush kategori do të përfitoj. Më një korrik, Kryeministri Edi Rama do të filloj pagat e reja në rritje për policët dhe bùrgjeve. Po ashtu policët e bùrgut nga një korrik do të pajisen edhe me uniformat e reja. Qeveria Edi Ramës i mban gjithmonë fjalët dhe është në rrugën drejt mandatit të katërt. Më një korrik do të filloj paga e re në rritje për policinë e bùrgjeve. Po ashtu në një korrik do të fillojnë edhe procedurat për uniformat e reja për policët e bùrgjeve. Ne jemi qeveri që i mbajmë fjalën, njofton në Rama. Pritet tashmë që rroga të rritet sërish edhe për kategoritë e tjera. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.